Perëndia lart më mirë na marri. Se çe do jetën më të keqen në tyja. Po nuk qen rregullore birr, është e kot që rron. Ne jemi në prag të falimentimit. Si do bëhet për këtë? Iliri, të të lërohet ajo, të vej në spital të shtrohet, të shpëtoj ajo. Ky është halli. Nëna, tashmë e lodhur psikologjikisht dhe fizikisht, nuk e ka të lehtë të vazhdoj të kujdeset për djalin e saj më të vogël. Në jo pak momente, asaj i është dashur të përballet me dhunë, për shkak se i biri vua nga probleme të theksuara të shëndetit mendor, që fatkesisht nuk kanë gjetur kurrë një zgjidhje. Ky s'më le e rahat të ndjes pas të vjera ime, e kam surë me kakao. Ore minut kërkon kakao, po si a bëre a i të kilon. Edhe për mbajo, po s'u ngritë natin që ta ndrosh, vjen e re. Ju godet të gjithve, po vetëm zonjën? Dhe ne në thonë, edhe atë e kiloj para së ditë. E të vlane, mbesën e... Mbesën e kiloj një shenja. Ka qërë dorë. Po qëfar bëni për ta qetësuar? Qa do pëjmë në të keqen në natyja? Do bëjmë ashtu si thot ai. Mes natës, se ditë. A ju nuk do di. Po të mërjet të mes natës i bën kafe. Po së ngriti, re. Në çdo ditë është me dhunë. Do bëj atë që thot ai. Urinoja i parë mbrëmë dhe më tha mua pse më njombe, tha. Edhe më qëlloj. Dhe qaj, ai më thot mua, pusho, thot. Vit pas viti, situata në këtë familje bëj akoma edhe më tronditse, me dy të moshuar që po i lën çdo ditë fuqit. Prandaj, nëna e gjendur në këtë situatë ka vetëm një lutje, të cilën vetëm një zemër nëne e di se si mund ta thot. Jam në hall me këtë. Usur që më mirë Perëndia edhe këtë ta kishte marrë edhe mua. Se duhet jetën.